Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Hiqni qafe dhimbjet e shpinës dhe të kyçeve me këtë recet që duhet të konsumoni çdo mëngjes. Thuhet me se me kalimin e kohës, fillojnë edhe dhimbjet në shpinë ose në këmbë, madje edhe dhimbjet e kyçeve fillojnë të rëndohen. Megjithatë, edhe të rinjtë kanë probleme të tilla. Sidomos ata që nuk bëjnë shumë ushtrime fizike dhe nuk merren me aktivitete të ndryshme. Qëndrimi i ulur për një kohë të gjatë shkakton dhimbje shpine, të kyçeve dhe të këmbëve. Përveç jetës jo aktive, mungesa e vlerave ushqyese ndikon gjithashtu në dhimbjen e kockave, marrjen e shpeshtë të ilaçeve kundër dhimbjeve, që nuk është i mirë për shëndetin. Për të trajtuar këto probleme mund të përdorni edhe mënyra natyrale, të cilat nuk kanë efekte anësore dhe japin rezultate më të mira. Në këtë video do ju japim një recetë të një lëngu natyral shumë të mirë për dhimbjet e kockave. Për pregatitjen e këtij lëngu nevojiten këta përbërës të thjeshtë: një portokalli i qëruar, një filxhan ananas, dy gjethe selinoje, dy dardha, një limon i qëruar, rrënja e xhenxhefilit, shafran organik indie dhe një lupë çaj i ujë. Pregatitja bëhet pasi të siguroni të gjitha përbërësit. Si fillim, lani xhenxhefilin dhe shafranin e indis dhe coptëzoni mirë, e prisni dardhat, limonin dhe portokallin në copa të vogla. Hidhini të gjitha përbërësit në një shtryllëse dhe shtoni një lupë çaji ujë. Shtrydhini mirë përbërësit derisa të formohet lëngu. E konsumoni pijen çdo mëngjes. Të gjithë përbërësit me të cilën është përgatitur lëngu përmbajnë vlera ushqyese shumë të rëndësishme për shëndetin. Ky lëng frutash ndihmon uljen e inflamacionit, rritjen e niveleve të antioksiduesve në gjakë dhe lehtësimin e dhimbjeve të kockave. Gjithmonë e më shumë njerëzit ballafaqohen me dhimbjet e pjesëve të poshtme të shpinës. Ditët e gjata në punë, mënyra e jetës duke qëndruar ulur, sidomos para kompjuterit, të qëndruarit kërrusur mbi ekranin e telefonit ose tablet, tashmë janë në përditshmëri jonë. Parandaloni dhimbjet e shpinës duke ulur drejt, e shpina të qëndrojë rrafshët, duke mbajtur trupin tuaj drejt, por si të hiqni dhimbjet e qafës që shkaktohen nga shqiatiku? Vetëm përmes ushtrimeve, qëndroni shtrirën në bark dhe më pas ngrini kokën dhe pjesë të tjera të belit lart, dhe më pas ktheuni në shpinë. Këmbët i mbani, gjunjët i ngrini lart dhe belin e mbani në nivel me stomakun. Pastaj, mblidhini gjunjët dhe prekni gjoksin. Ushtrimi përsëritur nga dy herë mund të zgjidhë në problemin tuaj të dhimbjeve të shpinës. Spazmat e muskujve shpesh janë një mënyrë që trupat na bëjnë të ditur se diçka nuk është në rregull në stilin ton të jetës. Ndoshta ju keni mbi ngarkesë të muskujve tuaj të shpinës në palestër, ose sjellja juaj nuk ka qenë e mirë gjatë ditës së punës në kompjuterin tuaj, ose keni shikuar me qef një shfaqje televizive natën e kaluar duke qëndruar në një divan. Për fatin ton të mirë, ka shumë mënyra për të lehtësuar dhimbjen dhe për të parandaluar atë në të ardhmen. Në këtë video do ju tregojmë disa këshilla për të ndihmuar të hiqni qafe dhimbjet e qafës dhe ato të shpinës. Terapia me nxehtësi dhe akull. Për 48 orë dhe 72 orë, mjekët rekomandojnë vendosjen e akullit në zonën ku ndjeni dhimbje, për 10 deri në 20 minuta në të njëjtën kohë. Paketimet e akullit ndihmojnë në parandalimin e inflamacionit dhe impulseve të ngadalta nervore, një që ndihmon në mpirjen e dhimbjeve. Nëse muskujt janë ende të lënduar edhe të ngurtë pas kësaj, përdorimi i nxehtësisë me ndihmën e dushave të ngrohta, kompresave të nxehta e të tjera, kjo do të rrisë rrjedhjen e gjakut dhe do të lirojë ngushtimet e muskujve. Masazhi butë. Është gjithmonë një ide e mirë të kërkoni ndihmë nga një terapist, por nëse çështja juaj është aq serioze, mund t'i kërkoni partnerit tuaj t'ju fërkojë lehtë muskulin që po keni spazma dhe të shtypë butësisht zonën ku keni dhimbje. Nëse kjo ju ndihmon, bëheni vazhdimisht derisa të ndiheni më mirë. Qëndroni të hidratuar. Specialistët e mjekësisë paralajmërojnë se rezultatet mund të jenë të pakëndshme si pasojë e mosmarrjes së mjaftueshme të ujit gjatë ditës. Mund të sjellë spazma të muskujve, prandaj sigurohuni që të pini ujë rregullisht. Ushtroni, por jo më njëherë.
Nëse jeni përballur me probleme të spazmave të muskujve në qafë ose në shpinë, ai fare mirë mund të shkaktohet edhe nga aktiviteti juaj fizik. Specialistët rekomandojnë që të ndaloni së qeni aktiv vetëm ditën e parë, pastaj të filloni të bëni ushtrime të lehta dhe shtrirje. Ushtrime që duhet të shmangni gjatë kësaj kohe përfshijnë vrapjen, kërcimin, uljengritjen, golfet e tjera. Kur bëhet fjala për shtrirje, ju mund të ngrini lehtë shpatullat tuaj dhe pastaj t'i ulni ato. Të rrokullisni supet përpara dhe mbrapa. Do të ishte një ide e mirë të pyesni mjekun ose terapistin tuaj fizik në lidhje me ushtrimet e tjera që zgjaten dhe t'ju sigurojnë në situatën tuaj. Ktheu në rutinën tuaj të rregullt për 2 deri në 3 javë. Kontrolloni jashtëkun. Kjo arsye e zakonshme e dhimbjeve të qafës është se ju po flini në jashtëkun e gabuar dhe nuk e mbështetni si duhet qafën. Provoni të flini me një jastëk me pupla që përshtatet me formën e kokës dhe qafës suaj. Përdorni një jastëk ortopedik. Veshja e jastëkut ortopedik kufizon ndjeshëm dhimbjet e qafës suaj, por vënja e saj mund të diskutohet me mjekun. Trihuni dhe relaksoni. Spazmat e muskujve janë në treguesi si qartë se keni nevojë të pushoni, dhe kjo me sa funksionon për qetësimin e dhimbjeve në këto momente. Specialistët mjekësor këshillojnë njerëzit e tyre të shtrihen në shpinë dhe të vendosin një jastëk cervikal në kokën e tyre me një jastëk tjetër në gjunjë. Për ta bërë këtë përvojë dhe më relaksuese, dëgjoni muzikën tuaj të preferuar ose përdorni terapinë me aroma. Mendoni për të ardhmen. Ka shumë mënyra për të parandaluar dhimbjet e qafës dhe të shpinës. Këto janë në disa nga shkaqet që rekomandojnë mjekët. Nëse punoni në kompjuter për orë të tëra, bëni rregullisht disa ushtrime për zgjatjen e vendit tuaj të punës. Përdorni një mbajtës special për të mbajtur dokumentat që po lexoni në nivelin e syve, për ta mbajtur qafën drejt. Mos vishni taka të larta, për më tepër është e rëndësishme të merrni mjaftueshëm vitaminë D dhe kalcium në dietën tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Dhimbjet e shpinës janë nga problemet më të zakonshme në ditët e sotme. Dhimbjet e mesit dhe të shpinës janë një shenjë paralajmëruese për anomalitë e shtyllës kurrizore dhe shpesh vijnë si pasojë të qëndrimit jo të rregullt të trupit. Fillimi i trajtimit të këtyre dhimbjeve nis duke identifikuar shkakun. Shkaqet më kryesore të dhimbjeve të mesit kanë të bëjnë me mungesën e aktivitetit fizik, kontraktimet muskulare, qëndrimi jo të rregullt të trupit, artriti, këpucët jo të rehatshme, shtatzania, obeziteti, stresi emocional, fjetja e dyshekut jo cilësor, konstipacioni. Ushqimet më të mira për dhimbjet e mesit janë: nëse dëshironi të ishni qafë dhimbjet e mesit dhe të parandaloni shfaqjen e saj në të ardhmen, atëherë edhe ushqyerja e shëndetshme është shumë e rëndësishme. Ushqimet me fibra. Konstipacioni mund të përshkallëzohet me dhimbjet e mesit, ndaj konsumoni më shumë fruta, perime dhe drithra që janë të pasur me fibër, siç janë mjedra, dardha, mollët, makaronat, drithrat e plota, fasulet e zeza, elbi, argjinare dhe brokoli. Ujë. Dhe hidratimi shton dhimbjet e mesit, ndaj shmangeni atë duke pirë deri në 8 gota ujë në ditë. Pirja e ujit është e rëndësishme për të rigjeneruar organizmin tuaj. Ushqimet e pasur me kalium. Kaliumi arrin të zvogëlojë entjet, ndaj konsumoni perime, barishte, avokado, banane, lëngtarës e kokosit dhe produkte të fermentuara bulmeti. Yndyrnat omega 3. Peshqit e oqeanit dhe farat e linjit janë të pasur me omega 3, që ulin inflamacionin dhe dhimbjen. Prandaj është rëndësishme që ti përfshini peshqit në regjimin tuaj ushqimor për të përfituar në maksimum nga vlerat e tyre. Proteinat. Zgjidhni mishin e pulës, gjelit të detit ose ushqimeve me pak yndyr, që japin organizmit proteinat e duhura për shëndetin e muskujve dhe ato të kockave. Ushqime që duhet të shmangni janë sheqeri, pasi shkakton inflamacion dhe rrit të dhimbjet, alkoli, pasi përkeqëson inflamacionin, kafeina, dehidraton dhe rrit inflamacionin, mos pini më shumë se një fixhan kafeje në ditë, ose hiqni dorë plotësisht prej saj. Yndyrnat e ngopura, këto yndyra rrisin rrezikun e inflamacionit dhe të dhimbjes. Kaloritë e tepërta, dhimbjet e shpinës përshkallëzohen nga mbi pesha,
prandaj është rëndësishme të largoni edhe kalorit e tepërta. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.